Për shëndetje zënës, tema për sot është teksti poetik, poezia me jetue, lënda gjusht qipe, klasa e gjasht. Rikujtojmë poezin me jetue të ali podrimjes. Erdhe në jetë, nuk ka nevoj për kuj lutjes, kërësoria të jetash, këtë gurta të hedhësh më larkë se unë, Prandaj, sa më pak shikoj e në pasyrë dhe kur më smëndo, i pari, a që ka egzistuar para ti e a i që do të kujdeset për ditët e tua të mbrapme, për andrat e tua i që time sintime je ti. Në ple, kur më su pajtau? Nëzire në gjysë të natës, në pik të vapës, as gjë mos rrit, as gjë mos kryo me dhunë, ras i humë bur nuk je, dhe pse pylli dhe mund të kalosh natën në kullën time të vetëmuar në botë, dhe si të dua shti lumi. Kresoria jetën të jetosh pa e vrarë, dhe pa të mbetu në këmdo një there sa e zezë. Bashku dhe të arim, të veten, deri sa kemi frim. Kjo ishte poezia e lipodrimjas. Aja ka kushtuar të birit, lumit. është një poezi të cilin aja ka ndërtuar në formën e kështilave. Janë disa kështila të cilat poeti kërkon të ndaj me të gjithë ne, me të gjithë fëmijët, sepse aja mendon që kështilat janë të rëndësishme, si për fëmijën ashtu dhe për prindin. Lumi ishte i sëmur, kise një sëmundit të pashërueshme. Poeti e dikë të gjë, me gjitha të, aja i të, të birin, duke i thënë se a gjëja më e rëndësishme është që a i të bëjë për para, të mos friksohet edhe kur pylli e rësohet dhe ndësohet të poeti, sepse mbështetja për gjdo fëmi të tjetë gjithmona i, prindi, dhe aty fëmia do të gjejt qëtësin, do të gjejt prejen, do të gjejt mbështetjen. Poeti ka një moment shumë të bukur në poezi. A i drejtojë të birit, duke i quajtë rëtë si shtylla kërësore një shoqërie, sepse të kibiri shikon fytyrën e fëmijive të tjerë, shikon brezin e ri, dhe mendon që gjithë të brezi ri duhet të edukohet, duhet të përmirësohet, sepse si qëtot poeti, duhet të ahedh gurin më larkë se prindrit, pra duhet të vazhdoj dhe të ndjek gjurëmët e prindrëve duke i të i kaluar ata. Gjithë prind kërkon më të mirën për fëmijën e ti, gjithë prind kërkon që fëmija e ti të përmirësohet, gjithë prind kërkon që fëmija e ti të ecë për para, pikërisht Të koshila, poeti i ndanë me ne. Ndalemi pak më në holsi për të parë porosi që në përsjel poeti. Nuk ka nevoj për ku e lutjesh. Po i drejtojt të birit, ashtu si drejtojt në gjdo fëmije. Nuk është nevoja të qash, nuk është nevoja të lutemi, rëndësishme është të vazhdojmë për para. Të jesh i fort, tamposht është dhe mbjen, është një tjetër porosi që në vjen nga poeti. eti. Qëpar do të thotë? Gjdo kush nga ne ka dhembje, ka dhembje në format të ndryshme, ka pakënajsi të ndryshme, por e rëndësishme qëfar është, të jemi të fort, të amposhtin dhembje, të te kajlojmë dhembjen, që dhembjen mos të fundos, por të jemi ne që të ti dalim balë dhe t'a apërbalojmë atë. Këtë gurë të hedhë shmë se unë, është një porosi shumë e bukur, një porosi, një porosi cila vjen për vazhdimësin, dhe poeti pikërish këtë kërkan, që i biri të vazhdoj rukëtimin e të atit, por të ecë më shumë për ta të, të kajloj ata kur mos mendo se i pari jam unë. Qëfar do të thotë? Mos mendo që gjishka ka filluar nga babaj, por dhe babaj e ka trashëguar atë nga prindrit e ti. Pra porosit trashëgohen brez pas brezi dhe duke u trashëguar, duke u vendosur në vëmëndje, këto porosi marri nje dhe zhvillohen dhe kështu e këshillon dhe poetit të birin. Asgjë mos kryon me dhunë. Dhuna është një ves, një fenomen, i cili e dëmton një rion. Dhe një njëri i cili rritet duke menduar që dhuna do të vazhdoj dhe do të ketë vazhdimësi, gjithë mona shi humbur. Në pikërisht, au poeti, këtu e vendosë vëmëndjen, te keleminimi i dhunës. Rasti humbur nuk je. A i din që i biri është sëmurë a e din që i birin ndoshta nuk ka shumë kohë për të bërë të gjitha gjërat, por përsëri ka mundësi për të bërë gjëra, ashtu si të gjithë ne. Ndoshta sot mendojmë që nuk do të arrijmë dot të mbarojmë të gjitha çfarë kemi vendosur ose çfarë duam të bëjmë, por kjo nuk do të thotë të mos përpiqemi. Dhe pikërisht autori këtu e vendos teksin tek përpjekja, tek vendosmëria për të vazhduar. Jetën ta jetosh pa u vrar, të mos mundohesh. Ai ishte i sëmur, lëngonte, nuk e kishte një të ardhmë të sigurt, Por, kjo zotë të ante që të vuante të gjdo dit për fatin e ti, gjdo ditë duhet jetohet dhe të themi faliminderit që ishte duke jetuar në atë moment. Ta provojmë vetë vetën, deri sa kemi frimë. Dhe pikërisht, kjo është, është poresia e fundit e poetit. Pra të mos dërzojmë jas njëherë, të përpichemi, të vazhdojmë të qëndrojmë të fartë. Cili është mesajji që nga përcilin të gjithë këto poezi? E ardhëmja një kombi varet pikërisht nga brezi që aje dukanë dhe ne do të kemi një brez më të mirë nëse do të dim të edukojmë brezat, nëse do t'i frimzojmë brezat, nëse do t'i motivojmë brezat. Këtë mesa shpoetin a jep të gjithve, a ja ka drejtuar të birit për osit, por këto për nuk janë vetëm për të birin, këto për osi vlejnë për të gjithë ne. Në cilat vargje zbulohet mardhonja bab dhe bir, pa babaj dhe djali, të cilët nuk bëjnë bëjndot pa njëri tjetrin. Nëse do të rikëthejmë i poezis për të arri do të ndaleshim të këvargjet. A që kujdeset për ditët e mbia të mbrapme, për rëndrat e qëtësin ti me jeti, pra thekson rëndësine të birit. Ashtu si fëmija i gjenë bështetje të këprindrit, ashtu edhe prindri i gjenë qëtësi të këfëmija. Mund të kalosh natën në kullën timit të vetëmuar në botë, pra mbështetja, a i quan vetën si një kullë, ku dikush i cili kanë betur jashtë, i pas mund të strehohet dhe pikërisht i birit gjithë në për shtetjen dhe të gjej pikërisht të këbaba jeti. Bashku dhe të arim, të apërëmvojmë veten dhe sa kemi frim. Dhe pikërisht në këtë varkë, shojë mardhonjë e for të baba dhe birit. Të dy së bashku, do të vazhdojnë rukëtimin e tyre dhe i sa ato të kenë mundësi për të vepruar. Pse poeti shkruan me shkrojnë të madhe për emrin vetar? Unë, ti. Kër i drejtojt të vetës, a i drejtojt me për emrin unë, dhe këtë e ka bërë me shkronjë të madhe në poezi. Kër i drejtojt të birit, i drejtojt me për ti, edhe për ti e ka bërë me shkronjë të madhe. Si me ndoni ju, cili është funksioni i shkronjës njësë madhe në përdorimin e këtyre për emrave? Unë dhe ti, përfajsojnë të gjithë prindrit dhe fëmijet. Unë, kretë poeti për vetën, dhe vendos vetën në rolin e gjithë prindrëve. Ti, e tekson poeti për të birin, duke vendosur të birin në pozicionin e të gjithë fëmive. Për t'i bërë të përveqën, poeti përdor shkronjën e madhe, por vërteta i kërkon të përfajsoj prindrit dhe fëmijet për të gjitha ta që e ledzojnë, por për t'a daluar që e ka shkuar për vete dhe për të birin, vendos shkronjën e madhe. Pun e pavarur Bëni dhe ju një krim të shkurtër me temë. Pra, ne për para se të filonim ledzimin e poezis, rikujtuam pak mardhënjën e babajt me fëmijët, mardhënjën e prinderve me fëmijët, dhe thamë që në një familje është shumë e rëndësishme komunikimi dhe dhënja e kështilave, respektimi këtyre e kështilave. Këthi dhe njerë vëmëndjen pikërish në familje tuaja. uaja. Përpi që unë i të bëni një shkrim të shkurtër me temë, kështilat e prinderve të mi janë shumë të rëndësishme për mua. Mendojni për këshillat e prinderve, mendojni për rëndësine tyre, mendojni për mënyrën se si ju i zbatojnë ja Por mos aroni, gjatë shkrimit të një teme, duhet të respektojmë strukturën e shkrimit, hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen. Duke respektuar strukturën e shkrimit, të të bëni një shkrim të bukur në lidhje me mërdënjën tuaj me prindrit. Unë ju juroj punë të mbarë dhe ju falenderoj për vëmëndjen tuaj.